Disa pjesë të Britanisë së Madhe janë goditur nga erërat e forta dhe shiu i dendur pasi stuia Ashley, stuia e parë e emërtuar e sezonit, përfshiu vendin. Zyra meteorologjike tha se stuia ka të ngjarë të sjellë një kërcënim për lëndime dhe rrezik për jetën, me era me shpejtësi deri në 130 km në orë dhe shi të dendur që pritet në disa zona. Një paralajmërim i verdhë për stuinë hyri në fuqi në orën 3 të mëngjesit të së dielës për të gjithë Skotsinë dhe Irlandën e Veriut, si dhe për pjesë të Anglisë Veriperëndimore dhe Walesit. Ai do të zjasë deri në mesnatë. Një paralajmërim tjetër është lëshuar edhe për veriperëndimin e Skotsisë nga ora 9 të mëngjesit deri në mesnatë, me zyrtare që thonë se lëndimet dhe rreziku për jetën është i mundur si pasojë dallgëve të mëdha dhe mbetjeve që era do të marrë me vete. Faqja internetit e agjencisë së mjedisit rendiste 41 paralajmërime aktive për përmbytje të dielën në mëngjes, që do të thotë se priten përmbytje dhe 132 alarme për përmbytje, që do të thotë se përmbytjet janë të mundshme. Përdoruesit e rrugëve në Skoci janë këshilluar që të shmangin udhëtimet e panevojshme, ndërsa disa evente sportive janë anuluar. Fluturimet midis Britanisë dhe Irlandës gjithashtu janë anuluar deri të paktën të dielën pasdite. Edhe e kurudhat kanë paralajmëruar probleme me ulje të shpejtësisë të trenave dhe anulime. Era e fortë pritet të zbutet gjatë të hënës me reshet e shiut që do të zhvendosen drejt juglindjes, megjithëse moti i keq do të shihet për pjesën më të madhe të javës në disa rajone.